ne nuk presim që gjykata kushtetuese do I abrogoj ato ne për shkak se kjo as nuk është e argumentuar në kuptimin juridik, por edhe sjell pasoja politike. Nëse eventualisht, hipotetikisht nëse eventualisht ndodh abrogimi, I atyre neneve kushtetuese të ligjet gjuhës nga gjykata kushtetuese, do ta shqyrtoni pjesëmarrjen tuaj në qeveri? Po shifret, më thon, puna e pjesëmarrjes në qeveri nuk është e lidhur me punën e gjykatës kushtetuese, për shkak se ato nene nuk po I shfuqizon qeveria, por I shfuqizon supozojmë gjykata ta kushtetuese. Dhe nuk e shoh cila është faji I qeverisë pse gjykata kushtetuese bën aso veprim. Angazhimi ynë është që në kohën që hapet kushtetuta për të bërë ndryshimet kushtetuese dhe futjen e bullgarëve në kushtetutë, këtë kemi folur edhe në kryeministrin, që në kushtetutë të përmendet shqipja në mënyrë taksative dhe mos mbetet formulimi rrethanor 20%. Dhe në qoftë se ne e bëjmë këtë, ajo është e meritës tonë politike. Kurse gjykimin ose verdiktin e gjykatës kushtetuese nuk mund të ta paragjykojmë ose të ta ndalojmë për shkak se kjo I bie që ne po përzihemi në punët e gjykatës kushtetuese.